Aventura e Leonardos dhe miqve të ti vazhdon ende në kërkim të thesarit të murgjëve. Je betuar me dëmbel, ke frikë se i shkakton dhimbje të shemel. Duhet të pastrosh edhe këtu me atë furshë të hekurt. O, pa, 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 që bënë për e, pa, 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 pa. Ky patkua gomari ka diçka të çuditshme. Në fakt nuk e shoh gomarin, prandaj është e çuditshme. A e di çfarë? Duket sikur ti në vend të kokës ke një copë druri i cili është fare i mykut. Mbi të kanë mbir këpudhën. Sa të mira janë. Nuk e kuptoj se çfarë shikon kaq të çuditshme. Shikojeni me shumë kujdes. Mua më duket si një patkua gomari normal, pak më i vogël e pak më i harkuar se një patkua kali. Sigurisht që është një patkua gomari, por mua më kujton diçka. Mua nuk më kujton asgjë tjetër përveç pikturës koti që është e varur në dhomën tonë të pritjes. Nuk mendoja se do ta thoja ndonjëherë, por ti je një gjeni vëllaçko. Po, piktura, duhet të shkojmë ta marrim edhe ta shohim me shumë kujdes. Plinia! Po jam bati? Sigurisht që jo. Por nëse kthehem në pallat, babai juaj do të më kërkoj shpjegime dhe unë nuk kam ide se çfarë duhet i them. Vazhdo, por mos harro se nuk duhet të të shoh Leo. Duhet të marrim vesh patjetër kuptimin e atij patkoj. Ju lutem shumë, nuk kam mundësi që për një herë të vetme të shkojmë të mbledhim anafera, mjedër apo kërpudha, diçka ju të rrezikshme. Frika të bën të flasësh kështu. Ky mister po bëhet gjithmonë dhe më interesant dhe unë kam ndërmend të gjej zgjidhjen. Tani po imagjinoj Leon duke thënë, e jani të shkojmë në manastir, ndërsa unë jam i detyruar të qëndroj këtu. E jani të shkojmë në manastir. Çfarë ju thash? Pa prisni pak, po të gjujtë sa zënda, pa të shojmë pak se kush po vjen. Plinja be këtë, plinja be kështu, u lodha duke u kujdesu për ata nga trestar të vegjër. Tani duhet jeme kujdeshme që të mos më zbulojnë. Zito kanë! Jepi! Po ajo është Plinia! Ka marrë drejtimin drejt vinçit. Çfar ka në mëndje? E di se çfar do të thoni tani, që do shkojmë të ndjekim e ta zbulojmë që do të bëj. E jeni pra, le të shkojmë, i pijem nga rruga sekrete. Do të dalim më shkurt. E dija që do të ndodhte diçka dhe pikërisht në orarin e pushimit mbi të gjitha. Unë do të qëndroj këtu. Tani jemi në dorën e asaj magjistare jetë ngathët. E po nuk kemi alternativat të tjera, pirati grigjo. Mos më thirë më ashtu. Sa herë të kam thënë që askush nuk duhet më thëras mua, pirati grigjo. Mund të më thëras është për shembull pirati i Zizbeht. Nuk në mbetet gjë tjetër, verse të presim këthimin e Plinjas edhe të shiojmë darkën. Po, po unë jam shumë i uritur. Ja dhe specialiteti im, subakës me jarë kërmili. Nuk e di pse, por mi i kurja. Po, e shikoj, ja të kështë atje. Sikur thash edhe unë, po shkon me nxitim drejt vinçit. Unë jam shumë i lodhur, a nuk mund të pushon një 2 minuta, mbasin që së moro ose një orë ose disa ditë. Gjimnastika i bën mirë bufave, le të shkojmë tek pallati. Oh, e dija. Me që sot duhet vetëm të presim, unë mendoj të përfitoj dhe të pastroj timonin e anijes. Unë nuk mund të rikot, jam një njeri aksioni, sa po të kap Leonardo dhe të detyroj të shijoj tërbimin e bretkosës si me mishngrënce. Mendoj se duhet të ndroj armë. Ti më priti fshehur mbas në një peme, ndërkohë po hy nga pjesa e pasme. Ajo po futet në pallat. Tilio, ma kalo pak dulbin.
Tani mos më thoni se duhet të futemi brenda. Kësaj here Lorenzo ka të drejtë. Kjo do të ishte një pakujdesi. Në rregull, do të presim këtu. Vetëm se nëse nuk del pas 5 minutash, do të provojmë që të hym brenda. Kush është aty? Po dëgjoj zhurma. Tash më kaluan 5 minuta, duhet të hym. Pra tani më mirë të presim edhe disa sekonda këtu. Shikoni atje. E jani ta ndjekim, por nuk duhet që ajo ta shoh. Shpirt ëndullo. Tani nxito si era, shpejt dondullo. Duhet të zbulojmë se çfarë është pikturuar në ato panoramë. Kam një ide. Le të nxitoj. Ah, pra dondullo, duhet të ikim. E kuptova. Atëherë ta shohim që ka një gar me gomer dhe një mur që mban një flamur ku në të duket një dritare. A mbarove dondullo? Më vjen keq për ty, Lorenzo, por tani na duhet të kthehemi në manastir. E pse kështu? Në atë pikturë vura re flamurin që mbante murgu. Në atë flamur ishte pikturuar një dritare kishe. Dhe brenda dritares së kishës ishte pikturuar një rreth me 8 pika të zeza. Dhe në të majtën e pikturës pash një kishë të vogël që ishte shumë ngjashme me atë që ishte pranë manastirit. Dhe unë jam pothuajse i sigurt se ato pikat e zeza kanë të bëjnë me 8 gropat që ishin në garën e gomarit. Tani duhet të zbulojmë nëse kjo është e vërtetë. Shkojmë përpara se edhe Laura ta zbuloj këtë. Edhe sa kohë duhet të vi tani? Shiko, ajo po vjen. Ma në fund. E dia. Çfarë dia? Do ta marrësh vesh kur të jetë momenti, vëlla. E ja të shkojmë në manastir. Tani na duhet të shkojmë te kisha e vjetër për të gjetur atë dritaren. Nga kjo anë, nxitoni. Tilio, mos valli ke siel ato gozhdot që gjetën tek veza e hekurt. Jepini, shkoni t'i kapni. Duhet e iki me njëherë nga këtu, shpejt. Nga kjo anë, duhet të fshihemi. A ti idhemi edhe ne? Tashme është vonë, i humbëm. Jo dhe aq keq. Mendoj se Leo janë a bëri një dhuratë të këndshme. Në vend që të rini ashtu duke humbur kohë, e jani të shihni se çfarë ka brenda në kolon, apo duhet i bëj unë të gjitha? Po kjo këtu çfarë është? Po thuaj se arrita. Morën
diçka brënda kolonës. Për fat të keq kësaj radhe na mundën. Të mos i humbim shpresat. Më faleo, por ata na mundën tani. Lorenzo ka të drejtë, nuk do ta dim kur se çfarë kishte brënda kolonës. Unë nuk e kam thënë akoma fjallën e fundit. Objekti i gjetur nga Laura ka vite të tëra që qëndron këtu. Dhe kjo do të thotë vetëm një gjë. E çfarë do të thotë? Pluhur, shumë pluhur. Pluhur, e çfarë do të thotë kë? Mendoj se duhet ta shikoni vetë. Me siguri që Laura do të ketë gjetur një pëllumb të punuar me gur ose me mermer. Më fal Leo, por ne çfarë do të bëjmë? Si çfarë do të bëjmë? Vëre pak trurin në punë, nuk e kupton se kjo është e dhëna e radhës që po kërkonim? Si ka mundësi që kësaj radhe nuk na morën me vete? Nuk e di. Sepse ju jeni tre nga tre star dhe është mirë që ju të qëndroni në shtëpi kur misioni është kaq delikat. Por nuk është e vërtet që jemi nga tre star, apo jo Brando? Shumë me drejt. Sot ne kishim për detyrë të lironim litarët e velave dhe e bëm në mënyrë të përsosur. Apo jo, Tuto Brando? Tuto Brando! Në fakt po e shikoj, një punë e shkëlqyer. Ndoshta do të ndihesha më mirë po të më lironit nga këto litarë.